Mirë, po ndalim tek foto ja, për të kaluar më pas edhe tek momentet të tjera të vizitës presidentit Erdogan. Kjo foto, këto imazhe, kjo dark me Milorad Dodik, çfarë mesazhi po përcjell presidenti Erdogan? Plus të ishte edhe një gjë pyetje state Esmeralda dhe kjo buzëqeshje kaqe ëmbël në këtë fotografi. Në fakt kjo fotografi që ka postuar vetë Dodik atje, tek diaspora bosnjake në Turqi ka ngrejt një zemërim kundra kësaj fotografie për arsye që si që dihet që me Dodik në shumë aspekte po ashtu edhe tashme këtë vit në fund pranverës se këti viti që ju pranua dhe nga kompet e bashkuara si dita e për të rikujtuar genocidin e Srebrenicës. Kjo fotografi besoj që do të flitet shumë, po qoftë jo vetëm nga bosnjakët, por sidomos nga ne Ballkani dhe vim tek ajo fjala Esmeralda që politika kjo është. Po pra, po vetë ditët e fundit ne kemi dëgjuar presidentin që flet për të drejtat e boshnjakve, madje u akordoi edhe një ndihmë të madhe pas përmbytjeve të fundit. Dhe nga ana tjetër kjo foto, nuk e di, ndoshta nesër mund ta shohim në një foto dhe në një dark të tillë edhe me atë që ai e konsideron si Hitleri, me kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu. Esmeralda, vazhdimisht kur kemi folur së bashku edhe para dy viteve ishim lufta Greqi-Turqi, fidhoi, po ashtu edhe me Izraelin, po ashtu edhe me Egjiptin, po ashtu edhe me shumë të tjerë. Dhe po thënë, kjo është stili i Erdoganit, sot mik, nesër armik, sot armik dhe nesër mik. Këto janë vetëm për retorika, sepse Erdoganin në arenën ndërkombëtare ditë luaj qastin kohen aje që është për të miren e tit, në mos harrojmë që vjetë, prapë 1-2-3 ditë për para se të ndollë të 7 tetori i Hamasit, dhe pasaj nuk ndaloj maja luft deri me ditë në sotme, edhe ato takuan kokë më kokë me Erdogan Netanyahu, ishin miqë, edhe do fidon të marrëdhënie shumë të mira me Turqinë dhe Izraelin, pasaj me Hamasin edhe u bon armisht përjeqëm, po ashtu edhe me miqëtaqesin, po ashtu edhe me Egjiptin, edhe me shumë të tjerë. Dhe më thanë, Erdogani ka një gjë tjetër, jo se nuk është në ndoshta në vëmendje kjo gjë, por kështu i konventon dhe sidomos dreka darka, ose dreka që ishte me atë treshen atë në tavolin, me të vërtet që dhe të rëgoj shumë, dhe të shofim edhe me të tjerë, edhe me Beshar Esadin pritjet që këtë vit të takohet kokë me kokë Erdogani me Beshar Esadin, i cili Beshar Esad Siris, që cili është terroristi më i madh, është një lider shteti, nëse mund ta quajmë thotë Erdogani, është një terrorist që ka vrarë njerëzit me lloj-lloj armësh, njerëzit e vet. Edhe por ama ka shumë muaj që Erdogani po insiston me këmbgulje që të takohet kokë me kokë me Bashar Esadin. Po ashtu edhe me Serbinë, sa herë flet për boshnjakët, sa herë flet për ashtu, po edhe për Kosovën, por ajo që themun duhet të shofim plus kësaj, sepse politika dhe diplomacia këto i ka, janë takime, po e takime me sinceritet, me knaqësi, me të buzëqeshje.